Nisën e gazetën Kosova sot në televizionin skandaloze, pse dekoroi presidenti Thaçi bashkëpunëtorin e Stanishiqit Baton Haxhiu. Si mund t'i lejohet kreu të shtetit të nderoj spionët e Serbisë? Alarmante. Si po abuzon qindra miliona të buxhetit për shkak të parregullsive në menaxhimin e fondeve dhe borxhit publik? Deri kur nën toka do të ofrohet drejtësinë kosovare? Çka pritet të sjellë ndryshime në kodin penal të Kosovës? Lexojeni të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshme Kosova sot.